21 marsi, njihet si dita e parë e stinës së pranverës. Ardhja e pranverës përcaktohet me ndjekjen e qendrës së diellit sipas ekliptikës. Në kohën e caktuar, qendra e diellit do të jetë sakt në prerjen e ekliptikës dhe ekuatorit qiellor. Kjo praktikisht do të thotë se në atë moment dielli nga hemisfera jugore qiellore të kaloj në hemisferën veriore qiellore. Me 21 mars, dita zgjat 12 orë e 7 minuta. Zakonisht, dita e pare pranverës emërohet si ditë e barabart. Që nënkupton se gjatësia e ditës dhe natës është e njëjtë, apo me fjalë të tjera, nga momenti i lindjes deri në momentin e perëndimit të diellit kanë kaluar 12 orë. Pranvera do të zgjas deri më 21 qershor, kur fillon sina e verës. Në Shkodër mund të themi se pranvera është ndjerë pasi në rrugët e këtij qyteti ka patur lëvizje të shumta të qytetarëve. Ndërsa përveç klimës së butë dhe me rrezë dielli, tashmë shihet ka nisur edhe qelja e luleve. Sipas fenologjisë, pranvera fillon me lulzimin e disa llojeve të bimëve pranverore, specifike këto për vende të ndryshme. Me fillimin astronomik të verës me 21 qershor, pranvera përfundon, gjithnjë në të njëjtën ditë. Këto ishin disa informata për ditën e pranverës. Pra televizioni Dasma ju uron të gjithve këtë ditë.